lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Genc Malushaj. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim titujt kryesor të këtij edicioni të lajmeve. E ardhmja e forcës së sigurisë së Kosovës mbetet peng i vullnetit të listës serbe. Zgjidhja kërkohet me ligje jo me kushtetut. Fuqia e asociacionit të komunave me shumicë serbe do të shihet në terren. Alarmohen pengesat që mund të vinë në privatizim. Familjarët të të zhdukreve shqiptare serb me të njëjtin hall kërkojnë zbardhjen e fatit të afërmëve të tyre. Viti i ri shkollor fillon nesër, zbashk paralajmëron sërish greva të mësimdhënësve. Paralajmërimi i kryeministrit të Kosovës, Isa Mustafa, se themelimi i forcave të armatosura nuk do të mbetet peng i vullnetit të listës serbe, por shihet si dorëzim i tij kundrejt partnerit të vogël të koalicionit. Opozitarët dhe njohësit të çështjeve të sigurisë kërkojnë nga Mustafa që të mos lëshojë pe kur është në pyetje ushtria e Kosovës. Transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës në forcat e armatosura të Kosovës vazhdon të mbetet peng i vullnetit të listës serbe. Kjo sisoj për të mos mbetur peng i kësaj, kreu i qeverisë së Kosovës Isa Mustafa ka paraqitur në opinion idenë me të cilin FSK do të qëndrojë në ushtri, pa pasur nevojën e 2/3 e votave të dyfishta në kuvend. Mirë po, ky propozim i tij nuk ka gjetur përkraje tek partitë opozitare dhe njohësit të çështjeve të sigurisë në vend. Kryetari i Komisionit për punë të brendshme dhe siguri, Daud Haradinaj, thot se qeveria Kosovës duhet të insistojë dhe të bindë listën serbe për themelimin e fakut. Madje për këtë çështje, sipas tij, pala kosovare duhet t'i vendos kushte dhe bashkësisë ndërkombëtare në mënyrë që këta të fundit t'i bëjnë presion listës serbe. Haradinaj thot se Isa Mustafa tashmë është marrë vesh me Beogradin për krijimin e një garde kombëtare. Që zoti Isa Mustafa ka bënë një dakordim me Beogradin që të ketë një gardë kombëtare regionale e ndarë në 6 regionet të Kosovës, ku në një region caktuar do të komandojnë serbë. E zëdhënësi i lëvizjes vetëvendosje Frashër Krasniqi thot se kjo qeveri në vazhdimsi është duke lëshuar pendaj Beogradit dhe listës serbe. Qeveria sipas tij po dorëzohet përballë tyre dhe ligjin për fakun po mundohet ta paraqes ndryshe në opinion. Me këto politika Krasniqi thot se populli po ndihet i rrezikuar. Qeveria e Kosovës me kryej Isa Mustafën dhe Hashim Thaçin është e pafuqishme dhe e pavullnetshme para kërkesave të listës serbe. Dhe kjo po e rrezikon seriozisht të ardhmen e vendit tonë, sepse nëse një qeveri i lëshon pe listës serbe, që është drejt për drejt e kontrolluar nga Beogradi, atëherë dihet çka do të ndodhë me Kosovën. E në anën tjetër, njohësi i çështjeve të ushtrisë në vend Nei Maloku thotë se kreu i qeverisë së Kosovës Isa Mustafa po tregohet i pafuqishëm përballë kërkesave të listës serbe. Zgjedhja propozuar nga Mustafa zgjedhje gjysmake, e cila mendoj se nuk mund të realizohet. Unë nuk jam optimist se kjo mund të bëhet në një koalicion me listën serbe, sepse kërkesat dhe kushtet e listës serbe janë të paralizueshme për një qeveri, e cila mendon për integritetin territorial të vendit. Projekt ligji për transformimin e FSK-s në FAK ka kohë që ka kaluar në të gjitha procedurat e nevojshme ligjore në kuvend. Asociacioni me shumicë serbe do të ketë mundësi që të marrë vendime si trupi pavarur, por edhe të menaxhojë të gjitha pasuritë që ndodhen në 10 komunat me shumicë serbe. Edhe në procesin e privatizimit parashihet se do të ketë ndikim ky asociacion, nga se do të mund të kurzonte privatizimin e ndërmarrjeve. Janë gjithsej 10 komuna që kanë shumicë serbe e që pritën të bëhen bashkë në asociacion, me gjithsej 2257 kilometra katror. Kjo fal marrëveshjes a arritur më 25 gusht në mes të qeverisë së Kosovës dhe asaj të Serbisë. Në këto komuna gjenden edhe ndërmarrje objekte të rëndësishme për vendin, por sipas qeverisë, asociacioni në asnjë mënyrë nuk do të bëhet pronari pasurive publike të Kosovës, qoftë të pronësisë në nivelin qendror apo atë lokal. Asociacioni nuk do të ketë asnjë rol në menaxhimin e pasurisë dhe resurseve natyrore të Kosovës. Të gjitha përgjegjësitë dhe objektivat e asociacionit janë të kufizuara në vështrime të përgjithshme për çështje lokale, pa pasur mundësi që të marrin autorizime për menaxhimin e tyre, apo të ndikojnë në funksionimin normal të autoriteteve publike në nivel qendror, apo lokal të Republikës së Kosovës, thuhet në një komunikat që qeveria u ka përcjellur medjeve. Por qëndrim ndryshe ka njohësit e ekonomisë në vend. Ish-ministri i financave Haki Shatri
ka thënë se në të gjitha këto pasuri do të ketë kompetenca asociacioni dhe do të mund të vendos edhe përsa i përket procesit të privatizimit, por dhe sa i përket projekteve që do të kenë interes nacional e që përfshin edhe këto komuna. Kanë me bove prime të cilat kanë më nasjel në pozitë shumë delikate edhe në pjesën e privatizimeve ose të shfrytëzimit të pasunisë që gjinët në territorët aty në komunave. Nërsa Musa Limani ka thënë se kompetenca që do t'i jepen asociacionit do të kenë shumë efekte negative në periudhën e ardhshme, qoftë në aspektin politik, shoqëror, arsimor, shëndetësor, kulturor e veç mas në zhvillimin ekonomik. Asociacioni do t'jetë problem shumë i madhë, sepse Serbia do t'a zgjasë dorën në resurset shumë të rëndësishme natyrore dhe në disa objekte që janë më rëndësi vitale, si që Shtrepqa e Brezovica, nga se do t'ketë kompetenca të plota. Do t'jetë një problem i veçantë pasi do t'pengohet zhvillimi i gjithë mbarshëm ekonomik, për arsye se ato do të përdorin veton dhe do të paraqesin problem, duke i konsideruar si pasuritë të tyre, përkatësisht si pasuritë të Serbisë. A i ka përmendur kushtimet që ka bërë lista sërbe sa i përket përcaktimit të agendës së kuvendit të Kosovës, dhe kjo si pas stil në të nënkuptohet se të njëjtën gjë mund të bëjë dhe asociacioni. Një analizë rreth marrëveshjes për asociacionin e komunave serbe e ka nxjerrë edhe grupi për studime juridike dhe politike. Ky grup ka ardhur në përfundim se marrëveshja cënon rënë raportin kushtetues në mes të organave qendrore dhe lokale. Marrëveshja mbi asociacionin bie ndesh me parimet kushtetuese dhe karakterin multietnik të Kosovës si shteti barabart për të gjithë qytetarët e saj. Po ashtu, kjo marrëveshje cënon rënd raportin kushtetues mes të organeve qendrore dhe lokale, si dhe kufizon skajshmërisht modelin e autonomisë veçeverisjes së komunave serbe të Kosovës. Ky është përfundimi që ka nxjerrë grupi për studime juridike dhe politike përmes një opinioni të publikuar gjatë ditës. Marrëveshja 25 gushtit, sipas këtij grupi, prek në esencë çështjet e rëndësisë strukturore të vetë natyrës së shtetit të Kosovës dhe vlerave të saj multietnike. Duke sqaruar në pika të veçanta se cilën shkelje apo parim të kushtetutës, ky grup pohon se asociacioni ka mandatin e përfaqësimit ekskluziv të komunitetit etnik serb, gjë e cila shkon në kundërshtim të hapur me modelin multietnik të përcaktuar me kushtetutë. Në opinionin e kësaj organizate, po ashtu thuhet se nini 17 e shëndron asociacionin në një organizatë buxhetore të Republikës së Serbisë, duke mohuar kështu sovranitetin buxhetor të Republikës së Kosovës. Në gjithë këtë marrëveshje, sipas këtij opinioni, thuhet se veçanërisht i rëndësishëm është nini 19. Ky nen e vesh asociacionin me kompetenca për të dërguar pranë gjykatave të rregullta, ashtu edhe pranë gjykatës kushtetuese, çfarëdo akti apo vendim që cënon pushtetin e tij të përcaktuar me statut. Këtu qëndron edhe fshehtësia faktit, të cilën qeveria e mohon, thuhet ndër të tjera në shkrimin e grupit për studime juridike dhe politike. Ky grup bën apel se është seriozisht kundërshtuese një marrëveshje që në esencë nuk është autorizuar nga kushtetuta dhe që në të njëjtën kohë nuk ka lidhshmëri juridike ndaj parimeve kushtetuese. Zëvendës kryeministri i parë Hashim Thaçi e ka pritur ambasadorin e ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Gregory Delevi. Në këtë rast, Thaçi është shprehur se Kosova dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës gëzojnë marrëdhënie të veçanta dhe se këto raporte mes dy shteteve vetëm se do të forcohen edhe më tutje. Ai e njoftoi ambasadorin Delevi për të arriturat e fundit që ka shënuar Kosova për projektet që vendi ka para vetës me theks të posaçëm në investimet në ekonomi dhe siguri, por edhe për sfidat me të cilat po përballet Kosova. Ambasadori amerikan Delevi nga ana e tij u zotua se do të vazhdojë bashkëpunimin e mirë me Kosovën. Demarkacioni me malin e zi po kundërshtohet në mënyrë të fuqishme nga rrugovasit, të përkrahur edhe nga AAK-ja. Antarët e kësaj partie kanë zhvilluar ditë më parë një protestë simbolike për të kundërshtuar caktimin e kufirit, mirë po kanë qenë të vetëm. Dy partit tjera opozitare, Vetëvendosje dhe Nisma, nuk janë parë të zëshme në këtë proces. Caktimi i demarkacionit që është miratuar nga qeveria Kosovës po përcillet me debate dhe kundërshti të shumta. Përveç banorëve Rrugovas që po e kundërshtojnë këtë vijë, kundër saj ka ndalë edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Kjo parti, përveç që ka përkrahur protestat e banorëve të kësaj zone, ka zhvilluar edhe aksione simbolike për të kundërshtuar shënjezimin e kufirit. Mirë po në tërë këtë proces, nuk janë parë shumë të zëshëm edhe dy parti tjera opozitare. Po
Djellza Hoti nga të rinjet e AAK-s ka deklaruar se nuk kanë pasur një koordinim me partitë opozitare për protestat apo aksionet kundër demarkacionit. Mirpo që presin për krahin e opozitarëve për të ndalur këtë shënjëzim. Ne kemi vendos vet për arsye se kemi parë që kryetari jone kemi parë ka është mundur në mënyrën më intelektuale dhe më dinitoze me shprehje pak nacionale dhe shqetësimin mbi këtë çështje, ku nuk është marrë parasysh, ne nuk e kemi pyetur, mirë po e kemi vendosë ta shprehim këtë mënyrë. Vetëvendosja si duket po pret momentin e fundit për të treguar kartën e saj kundërshtuese. Nuk është parë as në protestat simbolike të aleatit të saj opozitar AAK-s, por megjithatë deklarojnë se përkrahin çdo aksion që kundërshton këtë demarkacion. Zëdhënësi i kësaj lëvizje, Frasher Krasniqi, ka thënë se vetëvendosja do ta kundërshtojë në mënyrë të fuqishme këtë caktim në momentin kur ai të vijë për ratifikim në kuvent. Ne konsiderojmë që çdo marrëveshje që arrihet në të cilën ka të bëjë me territorin e Kosovës, çdo marrëveshje që arrihet me një shtet tjetër, është obligim kushtetues që të vijë në kuvendin e Kosovës. Ne jemi 18 kushtetutës e specifikon që çdo marrëveshje ndërkombëtare për sidomos për çështje territorit duhet të ratifikohet në kuvend dhe aty do të jetë momenti ku lëvizja vetëvendosje do ta kundërshtojë në mënyrë të fuqishme këtë demarkacion në mënyrën që është bërë, si dhe lëvizja vetëvendosje do t'i mbështesë pa kurfar rezerve, qoftë organizative, qoftë politike e publike, të gjitha nismat qytetare kundër në mbrojtje të territorit të Republikës Kosovës. Krasniqi megjithatë ka shtuar se dega e lëvizjes vetëvendosje në PEJ ka qenë e zëshme kundër demarkacionit, njëjtë sikurse do e përkrah edhe protestën që do zhvillohet në PEJ. Ndërka që nisma për Kosovën, ndonë se shpytur nga tribuna, nuk ka marrë përgjigje për ndonjë qëndrim zyrtar për çështjen e demarkacionit. E së fundmi në rrjetin social Facebook është hapur një faqe ku paralajmërohet protestet gjithë popullore kundër Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, demarkacionit me Malin e Zi e çështje të tjera. Në këtë faqe janë ftuar shoqëria civile e politikan, por asnjën nga ata nuk janë në dieni për këtë protestë. Në rrjetin social Facebook është hapur një faqe në përmjet të cilës i bëtire gjithë popullit, shoqërisë civile dhe partive politike që me 5 shtator të marrin pjesë në protestën popullore. Kjo protest nuk është organizuar nga asnjë parti apo organizatë caktuar dhe nuk ka asnjë qëllim tjetër përpos shprehjen e pakënaqësisë së qytetarit të thjeshtë nga gjendja e mjerueshme politike dhe ekonomike në Kosovë, thot në faqen e titulluar për popullin. Zajednica, korrupsioni i qeverisë, korrupsioni i Uleksit, liberalizimi i vizave, demarkacioni jo i drejtë i kufijve, Mitrovica e ndarë janë vetëm disa nga çështjet për të cilat është paralajmëruar protesta. Organizatorët anonim kanë ftuar të gjithë deputetët dhe antarët nga cila do parti që të përkrahin dhe marrin pjesë në protest si simbolike mbështetjes ndaj vetë popullit, posaçërisht OJQ-t dhe shoqërinë civile. Tribuna Channel ka kontaktuar me Petri Zogaj nga Lëvizja Fol për të kuptuar nëse ka ndonjë njohuri për këtë protest, por ai ka mohuar një gjë të tillë duke thënë se nuk e di kush janë organizatorët. Të njëjtën gjë ka theksuar edhe zëdhënësi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Muharrem Nitaj. Ai përmes telefonit ka treguar se nuk është në dieni për paralajmërimin e kësaj proteste dhe se nuk ka marrë ftesë nga askush për këtë. Ndonë se kanë parë protestën e paralajmëruar në rrjetin social Facebook, aktivisti nga Lëvizja Vetëvendosje, Frasher Krasniqi, nuk ka ndonjë informat më shumë rreth saj. Por të dielën krer të lartë të vetëvendosjes gjatë një tribune të mbajtur në Prishtinë në kundërshtim të formimit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, kanë kërkuar përkrahjen e qytetarëve që me anë të protestave dhe demonstratave të kundërshtojnë një gjë të tillë. Vetëvendosja nuk ka dhënë detaje se kur do të organizohen këto protesta e demonstrata. Ndërkohë, protesta e paralajmëruar është para parë të mbahet me datën 5 shtator, duke filluar nga ora 14 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Përfaqësues të familjeve kosovare dhe serbe të personave të pagjetur kanë mbajtur dy konferenca ndaras, një në Prishtinë, një në Beograd, me kërkesa dhe qëllime të njëjta. Ata kanë kërkuar nga qeveritë të dyja vendeve që të bëjnë zgjidhje për personat që edhe 16 vite pas lufte vazhdojnë të jenë të zhdukur dhe që këtë çështje ta fusin edhe në bisedimet mes dy vendeve. Dy përfaqësues të familjeve të personave të pagjetur nga Kosova kanë shkuar në Beograd, ndërsa dy të tjerë të familjeve serbe kanë ardhur në Prishtinë. Krejt kjo me qëllim të shtyrjes përpara të procesit për zbardhjen e fatit të personave të pagjetur të luftës së fundit në Kosovë.
Në konferencën e mbajtur në Prishtinë, ata janë drejtuar me një deklaratë të përbashkët të dyja qeverive, duke u kërkuar që të ngrisin çështjen e të pagjeturve në nivelin e bisedimeve Prishtinë-Beograd. Përfaqësues i familjeve serbe, Milorado Trafinović, ka thënë se emrat në listën e identifikimeve do të ishin më të pak, sikur të kishte vullnet politik të të dyja vendeve për të punuar në gjetjen e tyre. Sipas të dhënave të kryqit të Kuq, fati i 1650 personave akoma nuk është i njohur. Numri i zhvarrimeve dhe identifikimeve po zvoglohet nga viti në vit, dhe ne jemi të bindur se do të kishte shumë më pak emra në listën e identifikimeve, sikur të ekzistonte vullneti politik i vërtet i zyrtarëve në Beograd dhe Prishtinë. Ky problem do të zgjidhej me lehtësi së bashku, edhe kjo çështje është dashur të jetë prioriteti i bisedimeve. Eha Kikasumi nga shoqata e familjarëve të pagjetur shqiptar ka thënë se janë të dëshpruar me mos kujdesin e institucioneve përkatëse. Duke shpalosur disa nga kërkesat e këtyre familjeve, ai ka kërkuar që kjo çështje të futet në bisedimet mes të dyja shteteve. Kërkojmë procesuimin e menihershëm para organeve kompetente të drejtësisë për të gjithë kryesit e veprave të rënda penale ndaj popullatës civile, e përsërisim kërkesën tonë që çështja e të pagjeturve të ngritet në nivelin e dialogut i cili po zhvillohet në qendrën e bashkimit evropian në Bruxelles. Ndërka që Luigi Ndon nga Komisioni Ndërkombëtar për Personat të Zhdukur ka thënë se procesi gjetjes e personave të zhdukur ka arritur në pikën e ngrirjes që nga viti 2006, kur numri i gjetjeve dhe e identifikimeve ka shënuar rënje të madhe. Faktet që mbështesin këtë konstatim janë sepse që nga viti 2006 numri i gjetjes së varrezave të jashtëligjshme dhe zhvarrimeve në mënyrë konsekuente pasuese ka rënë në mënyrë drastike. Kjo konferencë ka shënuar përmbylljen e aktiviteteve për persona të pagjetur, e cila ka shënuar ditën ndërkombëtare me 30 gusht. Një person ka humbur jetën dhe 4 të tjerë janë plagosur në fshatin Krajk të Hasit në një konflikt familjar që ka ndodhur ndërmjet vëllezërve gjatë një ceremonie dasmore. Lajmin e ka konfirmuar për gazetën Tribuna zëdhënësi i policisë Kosovës për rajonin e Prizrenit Vesel Gashi. Rreth orës 14:30 kemi marrë një informacion për të shtënë më ardhmë zjarrin në fshatin Krajk të Hasit, ku menjëherë njësitet e policisë së Kosovës kanë dalë në vendin e ngjarjes së bashku me ambulancën. Si pasojë një konflikti familjar, një person ka mbetur i vdekur dhe vdekjen e tij e ka konstatuar mjeku në vendin e ngjarjes. Nga i njëjti konflikt kanë mbetur të plagosur 4 persona. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe prokurori i shtetit i cili po merret me rastin, ka thënë Gashi. Ai ka shtuar se 4 persona janë arrestuar në vendin e ngjarjes. 4 persona janë arrestuar dhe janë shoqëruar në stacionin e policisë. Pas intervistimit, jo shqiptuar masa e ndalimit prej 48 orëve. Po ashtu janë konfiskuar edhe 4 armë, tha Gashi. Sindikalistët e arsimit, një ditë para fillimit të vitit të ri shkollor, kanë riaktualizuar kërkesat e tyre, të cilat ende nuk janë plotësuar nga Ministria e Arsimit. Kontrata individuale dhe ajo kolektive, sigurimi i 70% të udhëtimit për mësimdhënësit, janë vetëm disa nga kushtet e tyre që qeveria duhet t'i plotësojë. Në të kundërtën, ata kanë paralajmëruar se do të futen në grevë. Kryetari i Sindikatës së Bashkuar për Arsim, Shkencë dhe Kulturë, Rahman Jasharaj, ka shprehur pakënaqësinë e tij lidhur me situatën në arsim, duke thënë se edhe ky vit i ri shkollor po fillon pa kontrata individuale kolektive të mësimdhënësve, pa sigurimin e 70% të udhëtimit për mësimdhënësit, si dhe pa tripagat e para të pensionistëve. Nuk jemi të kënaqur me situatën momentale në arsim, nga se edhe viti i ri shkollor po fillon pa u plotësuar disa nga kërkesat e kontratës kolektive, pra nuk kemi lëvizje pozitive të çështja tri pagave për mësimdhënësit që pensionohen, nuk kemi lëvizje të dukshme rreth sigurimit të 70% të udhëtimit, dhe nuk kemi lëvizje të pritura as lidhur me çështjen e kontratës individuale të punës. Po, në qoftë se kërkesat nuk realizohen, jo që dua unë, apo i meri, apo kryesia këtu, por mësimdhënësit do të kërkojnë veprime sindikale. Dhe ne jemi zëri tyre nëse ata kërkojnë. Ai ka kërkuar nga Ministri i Arsimit Arsim Bajrami një takim ku do të ketë dialog lidhur me kërkesat e tyre.
Si pas ti, nëse nuk arrihet ndonjë marrëveshje, atëherë zbashku do të marrë masa të shtrënguara, duke mos përjashtuar edhe greva. Vetëm të bazua se që është e kryme me ligjin e skemes pensionale të viteve 90-99, nuk mjafton veç mu pagua mund njoftë përvoja punës vitet 90-99, po zbashku ka kërkua së kurse kategorit tjera që kanë qenë kontribut dhënëse në shtetësinë e Kosovës nga vitet 90-99, edhe ato të njëtë spaku të njëtë si punëtor, venitor, ose të shka ashtu qështë të gjojmë, qështë të gjojmë për vjeshtë. Na kemi kërku nga Ministri Arsimit që përgjegje pse në koshmojtë kë komision, pse s'ka fillu punën komisioni për shqyrtimin e këti liti, a i ka onë dërkohë dhe të formaj komisionin edhe dhe t'juftaj edhe juve dhe nësat në ka formu komision, spaku neve s'na kaftu. Ymeri theksoj se zbashku do t'jeti hapur për dialog me Ministrin e Arsimit dhe do të mundohen që greva të jetë mundësia e fundit. Fëmijëve të lagjës Arbëria në Prishtinë ju duhet kohë që të ndjekin mësimet në shkollën e cila ka filluar të ndërtohet që disa vite e që ende nuk ka përfunduar. E gjithë kjo si pas banorve të kësaj lagjeje vije si rezultati një kontesti pronësor. Jam bërë 5 vite që kur një shkollë fillore në lagjën Arbëria në Prishtinë kishte filluar të ndërtohet. Por shkollës po i duhet të ndëko për të hyrë në funksion pasi që si pas banorve të kësaj lagjeje në vendi ku po ndërtohet ajo janë shfaqur problemet pronësore. Raim Zeka, banori kësaj lagjeje, tregon arsyet pse nuk është lëshuar në funksion shkolla në Arbëri. Ka fillu saksisht në së divet të më 2010 në dikurës ka fillu ashtu edhe 5 dita alo me disa ndërpremje, nuk i di arsyet ndërpremjeve. Ka fillu që një muja është të punua dhe se duke do të kryet ma në fund. Tojnë që ka dalë pronari i tokës edhe është në proces gjyqësor. Gjafer Veseli, po ashtu banor në lagjën Arbëria, ka theksuar se lagjë e ti, moti ka pasur nevoj për ndërtimin e një shkolle. Moti këtu ka pas nevoj për një shkolle, po vanes ka pas. Kjo i pun njëse private. Tani tash komohesh komuna me ta, tash ka përshim tash pritet si vjetë që i diqka më shuti. Vendimi për ndërtime në kësaj shkolle kishte ardhur pas kërkesave të shumë të nga banorët. Në vitin 2010, kryetari komunës së Prishtinës në atë ko, Isa Mustafa, i shoqruar nga drejtori arsimit pa të mbërë vënje në gurë themelit për ndërtime në shkollës. Si pas deklaratës e Mustafës në atë ko, kjo shkollë do duhet të përfundon të qysh në filim të vitit ardhshëm, por që kjo ende nuk ka ndodhur. Për këtë çështje, Tribuna Channel ka kontaktuar me Flamur Shalin nga grupi parlamentar i LDK-s në komunin e Prishtinës. Ai përmes telefonit ka deklaruar se arsyet e mosprofundimit të kësaj shkolle kanë qenë për çështjet e pronës dhe nga mungesa e kushteve adekuate që të procedohet ndërtimi i këtij objekti. Punimet në ndërtimin e shkollës kanë filluar që një muaj dhe me ndërtimin e saj tani po merret kompania Regja. Se kur do të jetë gatshme kjo shkollë për fëmijët e kësaj lagjeje mbetet të shihet. Tribuna Channel ditë me radhë ka pritur të marrë një përgjigje nga Komune e Prishtinës. Zyra për informime e Komunës e Prishtinës ka premtuar se do t'i përgjigjet interesimit të televizionit për të mësuar më shumë për këtë çështje, por edhe pas insistimit nuk kemi arritur të marrim një përgjigje. Ligji për kryeqytetin po vazhdon të përplas pushtetin komunal me ato qendror. Akuza e kundër akuza janë bërë mes qeverisjes së vendit dhe levizjes vetëvendosje. Përderisa qeveria akuzon vetëvendosjen për vonesa në këtë ligj, kjo fundit thot se Ministria, Administrimit dhe Pushtetit Lokal duhet ja dërgoj qeveris në mënyrë që qeveria ta procedoj në kuvend. Kryeqyteti vazhdon të funksionoj pa një ligj të veçantë dhe pse një ligj për Prishtinën ka filluar së hartuar i qenë nga viti 2010. Që nga ky vit, subjektet që udhëheqin me kryeqytetin fajsojnë qeverin për mosmiratimin e këti ligji. Një akuzë e tillë është bërë edhe nga Sokol Havolli, këshilltari i kryeministrit Isa Mustafa, i cili ka deklaruar se ligjin për kryeqytetin janë duke e vonuar qeverisja aktuale e komunës, duke u munduar t'i arsyetojë ndështimet në kryeqytet me gënjeshtra. Kurse deklaratën e tij, partia e cila udhëheq kryeqytetin e ka quajtur absurde, duke thënë se është përgjegjësi e Ministrisë së Administrimit dhe Pushtetit Lokal të dërgojë këtë ligj në qeveri, e kjo e fundit ta procedojë në kuvendin e Kosovës. Havolli ka deklaruar se ligji për Prishtinën e ka për krajen e kryeministrit Isa Mustafa.
Ligji për Prishtinën e ka për krajën e kryeministrit Isa Mustafa. Në takimin e qershorit që kryeministri kishte me kryetarin dhe nënkryetarin e Prishtinës, kryeministri u dha për kraje të plot për këtë projekt ligj, ashtu siç u dha për kraje dhe realizoi garantimin e financimit për trafikun urban. Por pa aftësia udhëheqjes së komunës për të reflektuar qëndrimet e tyre dhe për të finalizuar projekt ligjin, e ka vonuar deri më tani. Vet po e vonojnë këtë projekt ligj, ka thënë Havolli. Kundër këtij deklarimi shprehet Qendron Kastrati, shefi grupit të asambleistëve të televizjes Vetëvendosje. Ligjet në kuvendin e Kosovës dërgohen vetëm nga qeveria. Ministria e administrimit për shtetit lokal e ka kompetencë që të propozojë ligjin për kryeqytetin. Komuna e Prishtinës i ka kryer të gjitha obligimet e veta dhe i ka dërguar sugjerimet qysh nga muaji i shkurt i këtij viti. E deklaratën e Avollit edhe këto dy vjet durojnë partit, se tani s'do ta keni me udhëheqjen e kryeqytetit, as ju e as partia juaj, Kastrati e quan arrogancë. Përderisa aludimet e këshilltarit të kryeministrit se sa vota do t'i marrin kandidatet në të ardhmen, kjo është vetëm një arrogancë ku ka filluar nga viti 2013, ku zotëri Isa Mustafa pa tënë se unë do t'i fitoj Prishtinën me duar me zhepa. Ndonë se ligji për kryeqytetin është kategori kushtetuese, Prishtina vazhdon të ketë tretman të njëjtë me komunat tjera. Filmi Kosovar The Eaters me skenar dhe regji të Besim Ugzmajlit ka dali pari në festivalin e një orë The Monthly Film Festival. Ky projekt kinematografik kalon pas mbi 50 filma nga gjithë bota. Filmi artistit Kosovar pritet të jetë pjesë edhe disa festivaleve të tjera prestigjoze. Me 3.008 vota, filmi The Eaters i regjizorit kosovar Besim Ugzmajli ka arritur të triumfoj në festivalin e njohur The Monthly Film Festival, festival ky në platformën online mjaft i rëndësishëm për regjizorit të rinj, për të shfaqur talentin e tyre, pasi që për çdo muaj mund të konkurrohet për çmimet më të rëndësishme. E filmi Ugzmajlit në këtë garë kalon pas mbi 50 filma nga të gjitha shtetet e botës. Ndërsa triumfi në këtë festival, si pas artistit kosovar, është një rëndësie të veçantë për të. Rëndësit madhe ka të bëmë një film shumë a shumë se sa prezenca në festivalin ndryshme, një për në këtë rast. Shumë rëndësishme për mu ka qenë përkraja njerëzve për me votu për filmin, dhe me farëforme filmi është qmimi shumë modest kras përkrajas që ku marrë në këtë votim. Filmi Ugzmajli deri më tani ka qenë pjesë e 13 festivaleve të njohura të filmit në botë, ndërsa ka marrë konfirmimin edhe nga eventet të tjera prestigjioze të filmit. Unë ka marrë dy konfirmime treja për festivalet tjera që do të dojë The Eaters, dhe me ndoj që do të këta festivalet tjera, me qenë se gjatë seleksionimit festivalin ndryshme para se ta konfirmojnë pjesëmarrjen në festivalet caktuar, kërkojnë që ta dërgosh filmin me transfer apo në format ndryshme, dhe kjo më paka shumë është një pa e lajmërim se filmi është seleksionuar në festival të caktuar. Dhe këtë kërkesë kanë bërë disa festivale që janë të kuptohet se filmi do të jetë prezant në disa festivale shumë shumë. The Eaters i takon zhanri dram, por me nuanca të thrillerit edhe një tendencë surrealiste, ndërsa flet për lakminë në shoqërisë së sotme dhe pangopshmërisë së tij përballë çdo gjëje. Në rolet kryesore në këtë film luajnë Labinot Lajqi dhe Orgesa Mehmeti. Në vazhdim, ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Parlamenti i Ukrainës ka votuar të hënën në favor të ndryshimeve kushtetuese, të cilat u siguroi një status special rajoneve lindore të dominuara nga prorusët. Por përqarjet në kampin pro-perëndimor dhe protestat e dhunshme në rrugë treguan se këto ndryshime do të përballen me një rrugë tepër të vështirë para se ato të kthehen në ligj. Një polic është vrarë dhe të paktën 100 të tjerë janë plagosur, kur shpërtheu një granat e hedhur nga një tuf nacionalistësh, të cilët ishin duke demonstruar jashtë parlamentit kundër projekt ligjit të decentralizimit. Presidenti Petro Poroshenko dhe qeveria e tij kërkojnë ta shtyjnë projekt ligjin përpara si pjesë e një rrugëzgjidhjeje për t'i dhënë fund rebelimit të separatistëve në lindje të vendit. Autoritetet austriake kanë arrestuar 5 të dyshuar për kontraband me njerëz si pjesë e një operacioni për kontrollimin e automjeteve në kufin të lindor të vendit. Mbi 200 emigrant janë gjetur të fshehur në disa automjete gjatë natës ndërmjet të dielës dhe të hënës, ka thënë Konrad Kögler, drejtori i përgjithshëm për siguri publike në Austri.
Kontrollimet e automjeteve të mëdha me hapësira për fshehjen e njerëzve ka nisur të zbatohen në mbrëmjen e së dielës me urdhër të ministres së brendshme të Austrisë. Urdhri ka ardhur pas zgjedhjes së 71 emigrantëve të vdekur në një kamion në territorin austriak të Ejntën. Ne po shohim se bandat e kontrabandës po veprojnë në mënyra gjithnjë më brutale dhe duhet i luftojmë ato me masa më të forta dhe më të ashpra, ka thënë ministrja brendshme Johanna Mikl-Leitner. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, mirëmbështje.